Nga të shumë që kemi dëgjuar në kuadër të kësaj kampanje, kisha dashur me një se çka po gjykohet në Hagë, kush po gjykohet në Hagë? Po. Së pari, do thotë, sot është 365 ditë shikur katër lider, katër njerëz, katër, do thonë, politikanë shumë të suksesshëm, janë në Hagë dhe brenda kësaj periudhe një vjeçare kemi parë në mënyrë të dukshme, në mënyrë tepër transparente, se akoma nuk janë të vuar madje as faktet. Do të thonë, gjykata është sot për sot, ose prokuroria më mirë të themi, është në kërkim ende të fakteve, që tregon se vërtet këtu këtë kemi të bëjmë me një vendim, si të themi, me një gjykatë politike, me një vendim me vendime politike, sepse në fakt brenda vetë narrativës së akt akuzës që është ndërtuar nga gjykata speciale, ne shohim, do të thonë, gjëra që edhe një amator nuk duhet të jesh jurist për të parë se vërtet është një proces i paradoksal dhe i panevojshëm. Ta marr vetëm një shembull. Këta njerëz në narrativën fillestare të akt akuzës ngarkohen gjëja me përgjegjësitë që kanë pasur në kohën e qeverisë së përkohshme. Kush është qeveria e përkohshme? Qeveria e përkohshme është një qeveri të cilën s'ka njohur as Lira Demokratike e Kosovës. Shteti i Kosovës është i pranuar ndërkombëtarisht prej 17 shkurti 2008 nga shtetet e Kuindit dhe shtetet e bashkuara dhe shtetet më të fuqishme, dhe sot ende ka problem që të pranohet si shtet nga 5 shtetet BE-s dhe të bëhet antar i OKB-s dhe i Bashkimit Evropian dhe i NATO-s, ndërkaq qeverinë e përkohshme e njeh gjykata speciale e Kosovës. Mënyra se si është ndërtuar narrativa tregon se vërtet kemi të bëjmë me mosnjohje të procesit historik që ka ndodhur në periudhën e vitit 1998-99. Për shembull, në narrativën e atyshme të akt akuzës thuhet se Ushtria Shërbimtare e Kosovës ka zhvilluar operacione prej 12 qershorit edhe pas 12 qershorit deri në vitin deri në 20 shtator kur është demilitarizuar. Të gjitha këto janë diskrepanca, të gjitha këto janë, do më thonë, shenja paradoksale se është ngritur një akt akuzë e cila nuk është asgjë tjetër, pos e është një lloj, si themi, një konglomerat. Në është një akt akuzë e materialit të pashtetës që ndërtohet prej ministrave më të këqija dhe kjo akt akuzë është pjesë e të gjitha akt akuzave që janë bënë për proceset gjyqësore në Dugagjen, në Llap, në Drenicë e tutje, dhe sot përpiqet prej tyre të rifërmësohet diçka për të ndërprerë karrierën e suksesshme politike liderëve që sot gjenden prapa grilave në burgun e Hagës. Dhe ta shohë për këtë pikë. Po, faktikisht kam përshtypjen që është një përmbysje radikale e mendësisë juridike në kuptim.